Infermieret dhe është shumë e rëndësi, sepse infermieret janë ato që kujdesen dhe gjindën çdo kund, sinqerisht po. Çdo person që shkon në spital e di këtë, se infermieret e bëjnë pjesën e madhe më të punës dhe e bartin barrën kryesore. Dhe ato gjithashtu i thonë mjekët se çfarë të bëjnë. Jo, është e vërtete, a ka filluar projekti apo është duke i analizuar sistemin shëndetësor të Kosovës dhe planifikon të filloj pak më vonë. Projekti tashmë ka filluar, mendoj që është bërë një vit tani, dhe i kemi zgjedhur dy vende për pilot, një Kosovë dhe një në Izrael, dhe është shumë interesante për shkak të larëmanisë të sistemit. Tani po e vizitojmë Kosovën për të parë dhe për të mësuar për sistemin shëndetësor, për të takuar personalisht me infermiere, me shkollën e infermierisë dhe për të kuptuar sistemin e arsimit të lartë të infermierëve, por edhe shkollën profesionale të infermierëve, sepse për shembull në Izrael nuk kemi shkolla profesionale për infermiere, vetëm i edukojmë nurse infermieret përmes universiteteve dhe kolegjeve. Këto është e mjaft ndryshe dhe shumë interesant. Dhe si po shkojnë punët në Kosovë, po thuaj tash një vit. Është shumë interesante, po shkon përtej pritjeve tona, jemi shumë të lumtur, partneret nga Kosova janë shumë bashkëpunues, dhe e dini frymën e njerëzve në kuadrë të projektit, ata janë shumë entuziastë për të parë që si të integrohet teknologjia në jetën e përditshme të infermierëve dhe pacientëve, dhe e dim që është shumë realiste dhe shumë relevante, sepse të gjithë flasin për inteligjencën artificiale në mjekësi. Ne jemi në vendin dhe kohën e duhur për të diskutuar se si mund të përdorim inteligjencën artificiale në Kosovë. Keni ndonjë ide se si mund të përdorni inteligjencën artificiale për projektin? Cilat janë gjetjet tuaja? Ka shumë gjetje, sepse inteligjenca artificiale mund t'ju ndihmojë të gjithë profesionistëve në punën e tyre, por puna e infermierëve është mjaft e sfiduese, sepse ato janë në kontakt drejt për drejtë me pacientët. Prandaj, nuk duhet të zbatohni inteligjencën artificiale ashtu si që është, vetëm duke shpresuar se inteligjenca artificiale do të bëj punën tuaj. Duhet të përshtatni bashkë me infermierët në mënyrë që inteligjenca artificiale të ndihmoj infermierëve, e jo të zavendësoj. Shumë infermierë dhe personel mjekësor frikësohen se inteligjenca artificiale do të zëvendësoj. Nuk mendoj që teknologjitë mund të zëvendësojnë kujdesin dhe emocionet e njeriu, as tani, as në të ardhmen, besoj. Edhe pse me duhet të them që kohëve të pusur ka pasur një hulumtim mjaft interesant që inteligjenca artificiale